Në 24 orët e fundit kanë humbur betejën ndaj koronavirusit 4 persona, ndërkohë janë kryer 504 testime, nga të cilat 126 kanë rezultuar pozitiv. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet me një thirrje të rinjve. Tregoni kujdes, ju të parët, duke vendosur maskën, mbroni veten, prindrit, mbroni gjyshrit, mbroni miqt dhe shokët tuaj. Ministria e Shëndetësisë i rikujton qytetarëve detyrimin ligjor për të vendosur maskën në çdo ambient të mbyllur. Respektoni distancën dhe kujdesuni për higjienën personale dhe kolektive. Kontaktoni nëpërmjet linjës së gjelbër 0800 20 20 me mjekun e familjes dhe nëse keni shenja klinike, qëndroni të izoluar në shtëpi dhe telefononi numrin e urgjencës 127. Fatkesisht, në spitalin COVID-2, Shefqet Ndroqi, ka vdekur një 51-vjeçar nga Dibra, një 62-vjeçar nga Tirana, një 68-vjeçar nga Shkodra dhe një 73-vjeçar nga Tirana me sëmundje bashkëshoqëruese. Ju shprehim ngushëllimet familjarëve. Aktualisht, në spitalin infektiv dhe në atë Shefqet Ndroqi, po trajtohen 112 pacient, 19 janë në terapi intensive dhe 7 janë të intubuar. Ju informojmë për situatën epidemiologjike të COVID-19 në 24 orët e fundit. Janë kryer 504 testime tek personat të dyshuar për COVID-19 dhe janë konfirmuar 126 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 74 raste në Tiranë, nga 9 raste në Kavaj, në Shkodër, 6 në Durrës, nga 4 raste në Kruj, Mirdit dhe Vlorë, nga 3 raste në Korçë, Lezhë, Vaujdejës, 2 në Tropoj, nga një rast në Elbasan, Kamës, Lushnje, Pogradec dhe Sarand. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 45 qytetarë, duke çuar numrin e të shëruarve në 2682 që nga fillimi i epidemisë. Faleminderit.